Bashkimi Evropian ka shtuar edhe 11 zyrtar të vetë shpallur të Republikave Separatiste në lindje të Ukrainës në listën e individëve që janë subjekt i ngrirjes së aseteve dhe ndalimit të udhëtimit si pasojë e krizës në Ukrainë. Bajeja i kishte vendosur sanksione në fillim të kësaj jave, por emrat janë bërë publik të të shtun. Emrat përfshin Aleksandr Borodaj, ashtu quhet i kryeministri i Republikës së Vetëshpallur të Donjeckut. Zyrtarë të tjerë të ndëshkuar nga BE të kësaj Republike të Vetëshpallur janë edhe zëvendës kryeministri dhe dy ministra të Vetëshpallur. Separatistët e Luhanskut janë përfshirë gjithashtu edhe në listën e personave të sankcionuar. Të premdo në organizata Amnesty International fa se ka prova që të regojnë se separatistët për rusë kanë kryer torturën e të shnjerëzore në lindit e Ukrajines.